Federata Shqiptare e Futbollit ka nxjerrë në shitje biletat për ndeshjen e fundit eliminatore të kombëtares shqiptare, atë ndaj Anglisë, në muajin nëntor. Ndërkohë, ajo që bie në sy veç të tjerave është fakti se ka një rritje të ndjeshme të çmimit të biletave. Në Pasaporte sektori S, bileta është 35.000 lekë të vjetra, ndërkohë sektori përballë, J, është 150.000 lekë dhe bileta më e shtrenjtë, ajo në tribunën VIP W104, është 500.000 lekë të vjetra. Ndeshja kualifikuese e Kupës së Botës midis Serbisë dhe Shqipërisë në Leskovac përfundoi me fitore 1-0 për Shqipërinë, duke shkaktuar gëzim e festë të madh tek tifozët shqiptar anembanë botës. Pas fitores, në Zyrih të Zvicrës, një familje shqiptare u bë viktimë e një sulmi të dhunshëm nga disa tifozë serbë. Donika J, bashkëshorti dhe vajza e tyre 10 vjeçare po udhëtonin me makinën e tyre, një Mercedes të zbukuruar me flamurin shqiptar, kur pranë një bari u përplasën me një grup tifozësh serb. Papritmas, një i ri vrapoi drejt makinës sonë dhe theu xhamin e përparmë me një objekt të fortë, ndoshta me një zinxhir ose rrip. Copëzat e xhamit fluturuan deri në sediljen e pasme, ku ishte vajza jonë, duke shkaktuar tmerr dhe tronditje tek ne. Ajo tregon se nuk mund ta imagjinonte ndonjëherë që një ngjarje e tillë do të ndodhte në Zvicër. Menjëherë ajo njoftoi policinë e Zyrihut, e cila konfirmoi një operacion në zonë dhe regjistroi rastin si dëmtim të makinës. Nuk është hera e parë që në këtë zonë ndodhin incidente të ngjashme, pasi tensionet midis tifozëve shqiptarë dhe serb janë rritur prej ndeshjes së parë në qershor. Në qytetin e Lucernës, pas ndeshjes u raportuan përplasje dhe provokime mes tifozëve, si dhe ndërprerje të trafikut. Policia njoftoi se rreth 50 gjoba u dhanë për shkelje të rregullave të trafikut dhe disa persona u ndëshkuan për sjellje të pahijshme. Ndërprerje të trafikut u regjistruan gjithashtu në qytetet e Willit dhe St. Gallen, ku festimet shkaktuan bllokime të rrugëve. Komuniteti shqiptar në Zvicër dënon këto sulme dhe kërkon veprime më të forta nga autoritetet për të parandaluar tensionet dhe dhunën me motive etnike.